Në shumë vende paga e 13 është kthyer në një traditë të konsoliduar, ndërsa në Shqipëri ajo mbetet më tepër një praktikë vullnetare. Vetëm një pjesë e bizneseve aplikojnë, kryesisht si shenjë vlerësimi për punonjësit dhe jo si detyrim. Por sa e rrënjosur është kjo kulturë në bizneset shqiptare dhe çfarë tregon ajo për marrëdhënien mes punëdhënësit dhe punëmarrësit? Në bizneset shqiptare në fakt është një kulturë e re e cila është futurishtasi, pra nuk ka qenë, le të themi, një eksperiencë apo një element i shtuar i marrëdhënies së punësimit, marrëdhënies kontraktuale të punësimit në vitet e kaluara, por duke parë tashmë vështirësitë që bizneset përhasin për joshjen apo për suportimin e burimeve njerëzore, atëherë janë menduar dhe bonuset fundvitit apo edhe rrogat të 13-ta, pavarësisht se kjo e fundit është në numër shumë e ulët se sa kompanitë të cilat praktikojnë bonusin e fundvitit. Por për te përfitimit për punonjësit, çfarë fitojnë realisht bizneset kur vendosin të aplikojnë këtë shpërblim, pra pagën e 13? Nëse do ta rilidhim sërish me vështirësim për të gjetur apo për të përmbushur vakancat që kanë bizneset për sa i përket burimeve njerëzore, normalisht që është një stimul jo i pakët në llogaritjen e sigurisë qëndrimit apo afatit të kontraktimit të punonjësve në një shtrirje kohore, sepse normalisht një punonjës i vlerësuar dhe në fund të fundit i suportuar financiarisht nuk ka pse të largohet nga ndërmarrja apo nga sipërmarrja që praktikon pagën e 13. Por nëse do ta lidhim me aktivitetin apo me, le të themi, performancën e punonjësit ndër vite apo gjatë kohës së kontraktimit, atëherë mendoj se është drejt për drejt një kosto e shtuar për sipërmarrjen, pasi nuk lidhet drejt për drejt me produktivitetin apo me performancën e punonjësit, por është një shpërblim fundviti. E kundërta do të ishte nëse do të ishte një bonus i lidhur më pas edhe me atë çfarë punëmarrësi ka performuar gjatë vitit dhe e shpërblyer në fund të vitit. Ndërsa për punonjësit rroga e 13